Shkencëtarët e politikës, shkencëtarët e politikës, që ditën qysh kena arrit na mu bo shtet. A e vërtet është. Në të rrethana që është shtina me arrit mu bo shtet. Nëse thua që... Ka thonë veç me loqet... E le hapësirën tash që kryeministër të jetë Albin Kurti, do të jetë presidente Vjosa Osmani apo jo? Po, unë, unë tash mendoj që... E qëto i kështin temë. Jo, jo, kjo, po, kjo tema. Pra, unë po. mendoj që LDK dhe PDK, ato që e tha dhe natyra, me qenë se ja kanë mojtë zhogun, tash ma mos na i bllokojnë institucionet, a bëhet Vjosa, a naj kush tjetër, duhet me, duhet me qëndru ato 81 deputet me qenë prezent, mos t'ja dhojnë votën, po mos të bllokohet, mos shkojnë në zgjedhje edhe një herë se ja. ato që tha Krenari shkatërruan komplet po, opozitën. S'kemi opozitë, atëherë do të më prit PSD, PSD do të më prit mu forcu, mu forcu, nashta shkon shumë gati 2030-ën. Prandaj unë edhe sa e pashë deklaratën e Bedri Hamzës, mendoj që do të qëndroj PDK-ja në sallë dhe do ta kaloj marsin, por atë Pyetja ishte a do të jetë Vjosa Osmani. Dëgjojmë po. pak.